Quhet Giulio. Që momentin që u feju martu, kemi qenë shumë afër bashkë. Ka qenë 2021-shin që unë s'kam hyrë dalje me vllan. Edhe ka qenë një moment shumë i dobët për mu, po unë se kuptosha në atë moment deri sa kam hyrë këtu Big Brother, në fakt, që më mungon jashtë mase. Por në fakt, ishte një smunje e babit tem, babi jem ka pas një tip gjendret në veshk edhe bërë një operacion. Edhe aty i thash, ishte momenti që ta thyja akullin me vllajin tem. Kam qenë 2021-shin që jam prish me te, punë paresh e punë tokash, që më erdhi inat boll, pastaj dolën gjëra tjera gjatë viteve tona. Bullizimi im që unë i kam ba kur kam qenë i vogël, që ishim 13 vjeç, 14, 15, 16. Edhe dolën gjitha arsye që unë i thash, ti s'do i flas kurrë më. Që me smunjen e babit, për shembull, unë s'dosha me e pa, as dosha me ditë gja për të, as gjallë a vdek. Edhe nga karakteri jem që kam shumë i ftohtë, dhe ju e keni pa edhe këtu. Por pas kanë qenë ca gjana një që në fakt të afrojnë më shumë. Kur babi u smur, më tha, të lutem, tha, nëse është e mundur, tha, që të flasësh me vllan. Dhe ishte këtë dhjetor që ne u mbledhëm për herë të parë në 4 vite e gjysë që unë i dhash dorën, si fola shumë, pa shmesën time që në fakt se kisha pa që kur ka lind, Arjen që e përqafoj, do në agja fort. Edhe këto janë momente në fakt që me hyrjen e djalit edhe të nuses dje, më çoj mallin që po sikur të ishte vllai jem si surprizë. Nuk e di ç'a mund të kisha ba. Dhe i them Giulios, sa të jetë këtu në këtë jetë, unë gjithmonë do luftoj për të. Do Zoti më një edhe kërkon që të takojnë. Sa do të gabime që i kam bërë gjatë gjithë jetës teme, i them që mungon shumë, edhe kisha ble shumë bluza Arsenalit e shumë gjana të Arsenalit që nuk u lejote, se s'disha gja rregullat, nuk u lejote, vetëm ta kujtosha për çdo ditë, se është një fans i çmen i Arsenalit, unë jam me Chelsea, jena, kena pas konkurrencë gjithmonë në futboll. Por më vjen inat se si shkova në një moment që as dosha me ditë dhe e shpreja shpesh në përfis, që s'du me ditë a gjallë a vdekë, thoshin ash marrë që i do fol. Por babi na pruni bashk edhe e përqafoj Giulion, edhe do Zoti, që se është shkrujt për të kenë derë vonë unë këtu, bëj telefonat Engjit që të flasin me produksionin që vinë të takojnë kur do gjithë ta shohin ai, edhe nuk du që të vinë vetëm, të vinë edhe me mesën. Arja, I love you, edhe aq, s'kam që më thënë, si gjatë tjetër. Familja është ajo që më ka majtë mu, se po s'ishe për familjen, nuk do isha gjallë, as do isha këtu. Kështu që ju përqafoj. Inshallah. Inshallah bashkohemi. Kjo bën me tregu sepse.